Në zonën malore të Shkodrës u vranë mbrëm dy të rinj turist nga Çekia, pjesë e një grupi të rinj çek që kishin ngritur tenda kampingi në afërsi të fshatit Prekal, rreth 19 kilometra larg qytetit Shkodrës. Policia dhe prokuroria ka nisur hetimet. Policia ka dhënë një shpërblim prej 30.000 eurosh për informacion mbi autorët e kësaj vrasje. Shoqata shqiptare turizmit e quajti sot ngjarjen si goditje të rëndë ndaj turizmit shqiptar. Korrespondenti Plum Sulo sjell hollësitë. Dy turist çek, pjesë një kampingu të ngritur me të rinj nga Çekia, në zonën malore në veri të Shqipërisë, u ekzekutuan mbrëm me armë zjarri teksa po ultonin me makinën e tyre në drejtim të qytetit të Shkodrës. Ngjarja ndodhi rreth orës 20 të natës kaluar në një zonë piktoreske në afërsi të fshatit Prekal të komunës Posrrib, rreth 19 kilometra nga qyteti i Shkodrës. Pikrisht në këtë vend, në hyjet e fshatit Prekal, persona të armatosur rreth orës 20 të natës kaluar qelluan me automatik në drejtim të një autoveture duke vrarë dy turist çek. Forcat e shumta të policisë vendore së bashku me ato të Reneas të ardhur nga Tirana kanë nisur një operacion të gjerë në kërkim të autorëve të kësaj ngjarje të rëndë. Dy të rinjt, Michael Zvatos, 27 vjeç, dhe Ana Kosinova, 36 vjeçe, po ultonin me makinën e tyre nga kampingu në drejtim të qytetit Shkodrës kur u qelluan me armë zjarri. Nga hetimet paraprake të policisë, dyshohet se autori i vrasjes ka qenë një person i tretë i cili ultonte së bashku me viktimat. Forcat e policisë që shkuan në vendin e ngjarjes gjetën automjetin e turistëve çek në rrugën kryesore që lidh Prekalin me Shkodrën dhe në mbrënsi të tij dy shtetasit çek, një djalë dhe një vajzë të vrarë me armë zjarri automatike. Gjithashtu në mbrënsi të automjetit u gjet një armë automatike, ndërsa jashtë tij një krerë fishekësh dhe dy gzhoja, të cilat po analizohen nga grupi ekspertëve të policisë dhe prokurorisë. Deri në mesditë, policia kishte shoqëruar 30 persona për t'i marrë në pyetje. Gjatë një konference për shtyp të mbajtur në mesditë në drejtorinë e policisë së qarkut të Shkodrës, zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Ardian Qipa, e cilësoi ngjarjen si shumë të rëndë dhe u shprehu ngushëllime familjarëve të rinjve çek. Zoti Qipa tha se ngjarja ka angazhuar policinë dhe prokurorinë për të zbuluar sa më parë autorët dhe për t'i vënë ata për para drejtësisë. Kërkoi ndihmën edhe mbështetjen e gjithë komunitetit, gjithë qytetarëve, në veçantitë banorëve të zonës, për transmetuar informacion për autorët e kësaj ngjarje shumë të rëndë. Gjithashtu, siç u kemi informuar, policia ka vënë në dispozicion një shpërblim për 30.000 eurosh për autorët e kësaj ngjarje shumë të rëndë, duke garantuar në këtë formë edhe anonimatin për personat që do të informojnë në policinë. Referuar veprimeve të para procedurale dhe hetimore të kryera në vend ngjarje, hidhen dyshime se autori i kryerjes së krimit ka qenë brendësit automjetit të dy viktimave duke realizuar nga brenda vrasjen e tyre. Gjithsesi, të gjitha provat e gjetura në vendngjarje, dëshmit e tjerë nënshtrohen hetimeve të mëtejshme nën kryesimin e prokurorit zotit Besnik Cani. Në lidhje me vrasjen e dy turistëve çek, reagoi sot në mesditë Shoqata Shqiptare e Turizmit, e cila u shpreh se krimi i ka dhënë një goditje të fortë turizmit shqiptar dhe punës së gjithë operatorëve turistik. Kjo shoqat në reagimin e saj shprehet si i kërkon për të disa të nëherë qeverisë që të marrë masa për të parandaluar ngjarje të tilla, të cilat dëmtojnë reputacionin e Shqipërisë si vend turistik. Rreth 14 vite më parë, në tetor të vitit 2001, në zonën malore të Shkodrës humbën tre turistë rinj nga Çekia. Megjithë hetimet që zgjatën disa vjet, nxitur edhe nga interesimi i vazhdueshëm i familjarëve dhe autoriteteve çeke, ngjarja dhe trupat e tre të rinjve çek nuk u zbuluan asnjëherë. Zona malore e Dukagjinit dhe në veçanti ajo e Thethit tërheqin çdo vit me mijëra turistë huaj, kryesisht të rinj nga Çekia, të cilët pëlqejnë turizmin malor. Për zërin e Amerikës